Me Ismet Sejdiu, unë njoha në vitin 1994, unë isha të botë reporteri gazetës Rilindja që fshihej para gazetës me emrin Bujku, ndërka që Ismeti ishte gjyqtar nga Mitrovica. Dhe Liga e Kosovës ishte ndarë me grupe. Grupin e Mitrovicës, Veronikelia dhe Drenica Komaroni bënë pjesë atë grup, me klubet të mëdha të famshme nga Mitrovica, siç ishte Trepça, Minatorët Autonome Shrudari, Bashkimi i Shqiporit, Akumulatori, Drenica Skënderajit e tjera. Mitrovica si qendër kulturore e madhe dhe qendër sportive e njohur në rajon, në vetë kadishtin ballkanik, kishte post ekipe të mëdha të fuqishme dikur, edhe një plejadë të madhe të gjyqtarëve të mëdhenj, pa të cilët nuk do të mund të zhvillohej absolutisht aktiviteti sportiv në Kosovë, siç është Ismet Sejdiu, Isa Mustafa, Vehbi Ibrahimi, Nusret Prekazi, Ilas Bahiu, Bedrim Aliqi, Enver Devçe, Recep Potoko, Agim Hasani, Indjer, Enver Voca, e shumë gjyqtarë të tjerë. Në vitin 1994 më kujtohet një detalj para ndeshjes së Veronikeli Trepça, që fitua Mitrovicasit 0-1. Dhe para kësaj ndeshje, Ismeti me tha, pasi biseduam nga futbolli të Kosovës, një ëndër e kam që një ditë të referoj një ndeshje në kampionatin parkombëtar. Qoftë ajo në Tiranë, në Shkup apo në Prishtinë. Këtë ëndër Ismeti nuk mund të realizojë sepse e pengoi okupatori serb, pasi u flijuaj për Kosovën. Por, kjo ëndër u realizua Ismetit që quhet Liria e Kosovës. Thonë, nëse kite drejt lëviz dhe malin, unë kam parë të Ismet Sejdiu një vendëshmëri, një guxim, një panshmëri, një profesionist i vërtet i lojës së futbollit. Dhe nëse ndonjëherë Federata e Futbollit të Kosovës apo Ministria e Sportit të Kosovës vendosë të ngrit një obelisk për një përmendore për atë plejadë të gjyqtarëve, për atë plejadë të sportistëve kosovarë, të cilët krahas arsimit e jetësuan një segment të Republikës Kosovës, emri Ismet Sejdiut do të jetë i shkruar dhe i skalitur në pozitën më qendrore të atij obeliski. Unë jam shumë krenar dhe shumë i lumtur që pata fatin një njeri të madh siç ishte Ismet Sejdiu tani. Dhe për mua ai ka mbet në kujtimet e mia të përjetshme.